Ja përse kur plakemi është më e vështirë t'ju marrë gjumi. Për shkak se lufta për të fjetur lidhet zakonisht me plakjen, mund të mendoni se të moshuarit thjesht ka nevojë për më pak gjumë. Por ky është vetëm një mit. Të moshuarit ka nevojë për gjumë, po ajsa të rinjt, edhe pse mund të jetë më e vështirë të arrijet. Ju njohim me disa arsye se pse mund të jetë e vështirë të flini ose të qëndroni në gjumë gjatë gjithë natës. Keni probleme të caktuara shëndetësore. Shumë çrregullime shëndetësore, duke përfshirë urthin, artritin, problemet e zemrës edhe sëmundjet e mushkërive, mund ta bëjnë më të vështirë gjumin gjatë natës. Gjithashtu, çrregullimet e gjumit, të tilla si apnea e gjumit, por edhe menopauza, mund ta vështirësojë përkëdo këtë proces. Urinoni shpesh gjatë natës. Kjo mund të jetë për shkak të prostatës së zmadhuar, të cilën ka më shumë të ngjarë ta përjetoni me kalimin e moshës, ose mund të jetë rezultati i ilaçeve. Për shembull, nëse merrni një diuretik për presionin e gjakut, mund t'ju duhet të urinoni më shpesh. Pavarësisht nga shkaku, vizitat e shpeshta në banjë gjatë natës ju prishin gjumin. Mund të jetë për shkak të evolucionit. Shpesh të moshuarit bie në gjumë herët edhe pastaj zgjohen në 4 të mëngjesit dhe nuk mund të flenë më. Ka disa specialistë që studiojnë teoritë e evolucionit dhe thonë se kjo është një mënyrë për të ruajtur specien njerëzore. Tregon doktor Abhinav Singh nga Indiana. Do më thënë, njerëzit e rinë të shëndetshëm dhe të fortë qëndronin zgjuar deri vonë për të ruajtur. Pastaj, në agim, kur edhe grabitqarët janë të lodhur, do t'ja dorëzonin radhën pleqshve të fisit, shpjegon doktor Singh. Po bëni më pak gjumë të thellë. Të moshuarit bëjnë më pak gjumë të thellë çdo natë. Pra nuk të ndryshon vetëm sasia e gjumit, por edhe cilësia. Ne ende nuk e dim pse përqindja e tyre e gjumit të thellë zvoglohet me kalimin e moshës, thot doktor Singh. Cikli juaj cirkadian ka ndryshuar. Çdo gjë në trupin tënd funksionon në një cikël 24 orësh, duke filluar që nga zakonet e të ngrënit deri tek cikli gjumë-zgjim. Dhe me kalimin e moshës ndodh një zhvendosje natyrore cirkadiane. Melatonina, hormoni që shkakton ndjenjën e përgjumjes, prodhohet edhe çlirohet më herët në ciklin cirkadian të trupit. Gjithashtu, kur plakeni, trupi juaj ka më pak melatonin në përgjithësi. Për shembull, nëse më parë flinit në orën 10, tani trupi juaj është gati për të rënë në gjumë më herët. Kjo gjë ju bën të zgjoheni herët. Si mund ta përmirësoni sasinë dhe cilësinë e gjumit? Duke u konsultuar me mjekun, përpiquni të gjeni një orar të përshtatshëm gjatë ditës për të marrë ilaçet që ju shkaktojnë shqetësime gjatë natës. Mos konsumoni pije gjatë orëve të mbrëmjes, që të shmangni urinimin gjatë natës. Gjithashtu evitoni konsumin e pijeve energjike gjatë orëve të pasdites. Përshtateni ambientin e fjetjes për një gjumë më të rehatshëm. Transmeton syri.net.